sit hi thamash bë sanshori do të nga nga çuna gani shoj nga çunona me ta hek zhigin a dani me po ganin a dani me po ganin tjetër nivel vesh çere vesh olëm bar më mësëm mësëm jo po rresh është të sa s'po të vaj rre për po po s'po prekim vesh jam na mos përmend ti kjo bënim çka dush